Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Bashkimi Evropian i bënë një rtire shkupit zyrtar për miratimin e ndryshimeve kushtetuese si hapi e radhës drejt integrimit Evropian të vendit. Nga forumi Euro Open 2023, 20 vjet nga samitin e Selanik, rruga për para nesh, Euroambasadori David Gear tha se ndonë se çështja për ndryshimet kushtetuese është vendim sovran i këtij vendi, ai është një hap i rëndësishëm që duhet të ndërmerret që automatikisht të çojë në konferencën e dytë ndërqeveritare. Ai u bëri thirrje partive politike që të tejkalojnë dari dhe të bashkohen rreth çështjes së antarësimit në Bashkimin Evropian dhe ta bëjnë atë një projekt kombëtar. Zëvendës kryeministri për çështjet evropiane në Maqedoninë e Veriut mohon bllokimin e qeverisë të ndryshimeve kushtetuese. Bojan Maregjec thot se qeveria është në pritje të bëjë vlerësimin për momentin më të mirë që nismën ta dorëzojnë në kuvend. Sipas tij, për disa ditë do të jepet mundësi dialogut me opozitën, sepse është e qartë se ata nuk duan të ulen në tavolinë. Për Maregjec është mirë që gjatë verës amendamentet të dërgohen në kuvend, kurse afati i fundit për përfundimin e procedurës është fundi i nëntorit. Kryetarja e Komisionit për parandalimin e korrupsionit në Maqedoninë e Veriut shpreh shqetësimin se ka lidhje që nuk i lejojnë institucionet të funksionojnë ashtu siç duhet. Biljana Ivanovska thotë se deri në vitin 2022 ka dhënë më shumë se 100 nisma dhe rekomandime që janë ndërmarrë prej kësaj strukture. Reagimi vjen vetëm pak ditë pas shpalljes non grata të kryetarit të komunës së Strugës, Ramiz Merko. Bashkimi Demokratik për Integrim paraqet planin e masave pas vendimit të Departamentit Amerikan të Shtetit për të shpallur non grata kryetarin e Bashkisë së Strugës, Ramiz Merko. Zëdhënësi i BDI-s, Bujar Osmani, tha se kjo forcë politike ka sjell tre vendime: hetim me njëherë për Ramiz Merkon, pranimi vendimit për pezullimin e antarësisë së tij në BDI dhe ndërprerje aktiviteteve partiake në Strugë. Sipas Bujar Osmanit, BDI ka qëndrime të qarta në lidhje me sundimin e drejtësisë, luftën kundër korrupsionit, mënyrës në të cilën punojnë dhe mënyrës në të cilën punojnë në punësit e funksioneve publike. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut vijon akuza ndaj sistemit të drejtësisë për mos nxjerrjen para përgjegjësisë të abuzimeve të kryera sipas tyre nga kryetari i komunës së Strugës, Ramiz Merko. Sipas deputetit televizijës Besa, Fadil Zendeli, prokuroria publike po mban në sirtar dosjet për korrupsion ku janë përfshirë politikanë dhe funksionarë partish. Merko non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit, kush janë prokurorët publik që i mbajtën lëndët kundër Merkos në sirtarët e prokurorisë. Këta prokuror janë bashkëpjesëmarrës në keqpërdorime dhe rënues të sistemit të drejtësisë, shkruan Fadil Zendeli. Nga opozitarja shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Partia Alternativa kërkohet hetim gjithëpërfshirës nga institucionet për kryetarin e komunës së Strugës, Ramiz Merkon. Sipas kreut të kësaj force politike Afrim Gashi, Maqedonia e Veriut është shteti klanit të biznesit të leadershipit të ngushtë të BDI-s, i cili arriti të ketë pushtet të madh mbi institucionet. Për kreun e alternativës, ngritja e antarësimit apo pezullimi i procesit zgjedhor në degën e Strugës është për të bler kohë, duke zbutur reputacionin e partisë dhe duke kërkuar një mënyrë për të dalë nga balta e listës së zezë amerikane. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Lirimi i tre policëve të Kosovës pa kushte dhe mbajtja e zgjedhjeve të reja në veri të vendit ishin dy nga çështjet e diskutuara ndërmjet shefit të diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell, presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Në përfundim të takimit të mbajtur në Bruksel, Josep Borrell tha se tre policët e rëmbyer në veri të Kosovës duhet të lirohen nga Serbia urgjentisht dhe pa kushte. I also stressed to President Vučić that the three Kosovo policemen held in Serbia need to be released immediately and unconditionally. Shefi i diplomacisë së Unionit tha se shërën dakord për zgjedhjet e reja. Sipas tij, arrestimet arbitrare ose keq trajtimi të burgosurve është i papranueshëm, ndërsa nga ULEX premtoi se do të ketë një rol më të fuqishëm në monitorim. Edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se është i gatshëm të rifillojnë negociatat me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve. Shefi i qeverisë në Prishtinë tha se fillimi i çtensionimit të situatës vjen pas lirimit të tre policëve të Kosovës që u rëmbyen në 14 qershor në brendësi të territorit të vendit nga një grup i forcave speciale serbe. Për këtë çështje Serbia pretendon se tre policët kishin kaluar kufirin dhe përpasoi gjykata e Kraljevës i ka lënë në burg nën akuzën e trafikut të armëve. Pas takimit me shefin e diplomacisë së Bashkimit Evropian, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pranon se është bërë një hap drejt deskalimit, por nuk ka një udhërfyes për zgjidhjen e krizës. Sipas kreut të shtetit në Serbi, ngjarjet e ardhshme varen shumë më pak nga Bashkimi Evropian dhe Serbia dhe shumë më tepër nga ata që nuk janë të interesuar për paqen dhe stabilitetin, por po përpiqen të shkaktojnë trazira me provokime të përditshme. Kryeministri i Shqipërisë është treguar kritik me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për mënyrën e zgjidhjes së mosmarrëveshjes me Serbinë. Pas takimit të radhës Kurti-Vučić mbajtur në Bruksel në një konferencë për shtyp, Edi Rama vlerësoi se shefi i qeverisë në Prishtinë është duke i mbajtur syt nga sondazhet, ndërsa e paraqet situatën normale kur nuk është e tillë.
Albini nuk e ka dashur konfrontimin, ballafaqimin e drejt për drejt për këtë temë, sepse Albini lexon sondazhet dhe kënaqet që i rriten poenat, por mendoj që Shqipëria nuk është notere dhe nuk mund tjetë kur notere e çdo politike që ndjek Kosova. Kryeministri Rama tha se gjendja në Kosovë nuk është e mirë, teksa paralajmëroi një val të re sankcionesh ndaj qeverisë në Prishtinë. Në lidhje me trysnin ndaj Serbisë, kreu i qeverisë shqiptare vlersoi se ndaj saj e vetmja çështje mes dy vendeve do të jetë lirimi i tre punonjësve të policisë të rrëmbyer nga Beogradi. Natyrisht ne nuk do ndalojmë tregtin, ne nuk do ndalojmë asgjë, por ama s'ka marrëdhënie, nuk ka komunikim tjetër. Çdo komunikim në çdo nivel me Serbinë do të jetë lironi tre policisë. Deri kur ata lirohen. Shpresoj të lirohen dje, por nëse nuk do lirohen një vit, larg qoftë 2, 3, 5, vetëm kjo do të jetë marrëdhënia. Lironi ata tre, kaq. Një tjetër shqetësim i ngritur nga kryeministri Edi Rama është qasja ndaj partnerëve strategjik të zyrtarëve të lartë në Prishtinë. Krah asaj, kryeministri i Shqipërisë ka bërë të ditur se i është drejtuar me një letër presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz, si dhe presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel, lidhur me shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Ai ka thënë se kjo letër ka në thelb domosdoshmërinë një shtyse të re konkrete që plani franko-gjerman të zbatohet domosdoshmërisht. Presidenti i Shqipërisë i kujtoi Shteteve të Bashkuara të Amerikës se vendi i tij nuk e haron rolin vendimtar që ata kanë për paqen në Ballkan dhe veçanërisht për Kosovën. Me rastin e 247 vjetorit të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës të organizuar nga ambasada amerikane në Tiranë, Bajram Begaj shprehu mirënjohjen për kontributin historik. Se ne njohim rolin vendimtar që Shteteve të Bashkuara kanë për paqen në Ballkan e veçanërisht për Kosovën e lirë, të pavarur e të njohur botërisht. Ne vlerësojmë dhe nuk harrojmë. Mbetej presidenti Begaj vlerësoi dhe kontributin për përpjekjet e ambasadës amerikane për integrimin evropian të Shqipërisë. Angazhimin amerikan për integrimin euroatlantik të Shqipërisë dhe forcimin e shtetit të së drejtës të demokracisë mbetet vendimtar për të sotmen dhe për të nesërmen e vendit tonë. Ky angazhim na detyron të jemi në ngarkim e investimit dhe të pritshmërive, dhe ne jemi të thjellët për rrugën që na duhet të akoma të bëjmë me këtë drejtësi. Mesazhi presidentit të Shqipërisë vjen në një kohë që marrëdhënie ndërmjet Prishtinës dhe Washingtonit janë në pikën e tyre më të ulët. Shkak janë bërë pritshmëritë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe reagimi i qeverisë kurti në deskalimin e situatës në veri të Kosovës. Opozita në Kosovë duke se është e përçarë në mënyrën se si do të kërkohet dalja nga kriza. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, pas takimit të thirrur nga presidentja Vjosa Osmani, deklaroi se ka shprehur shqetësimet kreut të shtetit për humbjet me partnerëve ndërkombëtar. Jemi të vetëdijshëm se rujtja e suverenitetit, rujtja e shtetësisë e fitore të Kosovës janë pamundshme pa aleatët tonë, pa Amerikën, pa NATO-n, pa BE-n, oshtir edhe është humbje. Pra, dashoj që biseda ka qenë mjaft e hapur, pra, në këtë rast unë kam qenë mjaft i hapur, po presidenti ishte mjaft e hapur. Thirrja e Ramush Haradinajt ishte që presidentja të bëjë të gjitha përpjekjet e saj për të rikthyer aleatët në krah të Kosovës. I kërkova presidencës pra që të vepron përputhje me mandatin e vet, me kompetencat që ka, që ta kthejmë veshimin me aleatët tonë, që të ndalen dëshkimet, se pa aktivi veshimin ndalen dëshkimet, që ndodhni deskalimi situatës në veri, e t'i kthejemi të arriturave të dialogut, pra që kemë marveshet, Orin edhe Bruxellin, aleanca i ka përkrah arritin e marveshes. Ndërsa për zgjidhjen e situatës në veri, kërkohet mbajtje një takimi të mbyllur në pranitë të kryeministrit Kurti, krye parlamentarit Konjufsa dhe krerve të opozitës. Takimi i thirrur nga Osmani u refuzua nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës. Policia e Kosovës angazhohet për të sjellë para drejtësisë dënuesit serb të dy të rinjve shqiptar. Ministri i Punëve të Brendshme tha se rreth 15 deri në 20 persona ka rrahur dy të rinj. Xhelal Veçla tha se ky akt, si çdo tjetër, është i papranueshëm. Qytetarët tanë, veçanërisht ata shqiptar, janë dëbuar nga shtëpitë e tyre. Ata që kanë qëndruar janë rrahur, keq trajtuar dhe terrorizuar në vazhdimsi nga këto grupe kriminale, deklaroi ministri Veçla. Sipas tij, pandëshkueshmëria dhe amnistia ndër vite e kriminalëve të tillë ka rezultuar me sulme brutale ndaj këforit, nga të cilët mbi 30 pjesëtar mbetën të lënduar. Republika nuk trembet se cili do të jap llogari për secilin krim, deklaroi ministri i Punëve të Brendshme i Kosovës. Opozita në Shqipëri akuzon anëtarët e gjykatës kushtetuese që rrëzuan kërkesën për të shfuqizuar marrëveshjen e qeverisë për ndërtimin e portit të Durrësit. Duhet bërë një hetim nëse ata gjykatës kanë marrë ndonjë apartament në Dubai City të Edi Ramës apo jo, në vendimin që morë. Të miratosh një marrëveshje e cila shkel në mënyrë flagrante
marrëveshje stabilizim asociimit. Ndalem këtu, sepse në ligjin tonë dhe jo vetëm në kushtetutën tonë dhe jo vetëm tonë, marrëveshja ndërkombëtare përvalon mbi ligjin e vendit. Lideri i Partisë Demokratike thotë se kjo çështje pritet të ankimohet në instancat më të larta të gjyqësorit në arenën ndërkombëtare. Gjykata kushtetuese dhe ajo është ndruar në një aneks të Partisë Socialiste, ka marrë vendimet më antikushtetuese dhe ka shkelmuar në mënyrë të tmerrshme interesin publik. Shqipëria publikon masat në mbarvajtjen e sezonit turistik 2023. Janë planifikuar me shërbim 1700 punonjës policie, policisë rrugore, patrullës përgjithshme, forcës posaçme, kiponja, policisë kriminale, policinë komunitet, policisë kufitare, policisë alpine, njësive të ndërhyrjes së shpejtë, njësive speciale Renea për të arritur ndihmë turistëve të huaj duke kryer edhe operacione kërkim shpëtimi. Në lidhje me kushtet e sigurisë në vijën bregdetare, Sokol Biçka informoi për një flotë prej rreth 35 mjetesh lundruese. Për oraret e vendosjes së muzikës në lokale, bëhet e ditur se për mjediset e hapura do të jenë nga e premtja deri në të shtunë nga ora 19 deri në orën 24, ndërsa për ditët e tjera nga ora 19 deri në orën 23:30. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.